Mirëmbrëma të nderuar teleshikues të televizionit Adrenet. Jemi rikthyer në emisionin Adrenet Sport. Në minutazhin e këtij emisioni do të flasim rreth historisë së ekipit të Rautës, njëkohësisht dhe rreth verdikteve të këtij fundkampionati. Pa humbur kohë, ju prezantojmë të ftuarit të këtij emisioni, duke filluar nga Bledar Hodo, futbollisti i Rautës. Mirëmbrëma Bledar. Mirëmbrëma. Kapiteni i ekipit Rizvani, Lidhen Rizvani, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Si dhe kolegu Lenida Musaj, mirëmbrëma Lenida. Mirëmbrëma. Atë ju kujtojmë që kemi ekipin e Skënderbeut, i cili është pallo kampion me 79 pikë, ndërkohë që ndiqet nga ekipi Partizanit dhe Kukës, të cilët kanë rritur në Kupat e Evropës. Kemi ekipin e Laçit dhe Teutës, të cilët presin finalen e Kupës së Shqipërisë, kush do të thonë se kush do jetë pjesëmarrës në Kupat e Evropës. Ndërkohë që Aventura Ballshit dhe Pukës ka zgjatur një sezon. Ndërkohë që vendin e tyre zënë ekipi Gjergj Kastrës, luftëtari, i cili rikthehet pas shumë vitesh në Super League. Në kohë që ekipit të Korabit të Dibrës i është dashur për më shumë se një gjysmë shekulli për të qenë dhe më të mirat. Atëherë duhet ta nisim me kapitenin Rizvani. Rizvani, ekipi i Rautës mbylli sezonin në mënyrë shumë të mirë me fitoren ndaj Partizanit, por që fatkeqësisht nuk arriti të përmbushte atë objektivin e vet për vendin e tretë që do të thotë Kupat e Evropës. Si e shikoni ecurin e këtij ekipi deri në fund kampionatit? Ndërsa unë mendoj të kundërtën sepse te ekipi i Rautës pothuajse i ka përmbush të gjitha për përshpënërit e gjithë ekipeve ose gjithë sportdashve të ekipit të Rautës, sepse ekipit të Rautës u ribë për edhe njëherë nga fillimi, sepse ishim pothuajse duke dalë nga ekip nga kategoria dhe u bë ekipi nga fillimi. U morën disa lojtarë të ri, siç ishin lojtarë pa shumë eksperiencë, siç ishin lojtarë nga Elbasani, apo disa lojtarë tjerë që nuk ishin shumë të njohur, ndërkohë që bëri një përzgjedhje shumë të mirë lojtarësh, si presidenti ashtu edhe stafi teknik, siç ishin përzgjedhje shumë e mirë e komplet stafit, sepse ishte një staf shumë i mirë për mua, stafi më i mirë i Superligës, trajner Magani, Klod Dervishi, Jula Mata edhe Xhevier Kaplani. Janë për rreth 7 deri në 8 futbollistë do ndeshë që janë të rritë, më thonë, një sezonit të shkuash, do ndeshë. Po, duke pas parasysh që vitin që kaloi ne ishim duke dalë nga dhuria, ky vit u ribë nga fillimi dhe besoj se shkoi shumë mirë. Mendoj se edhe në qoftë se ekipi i Rautës nuk merr pjesë në Kupat e Evropës, domethënë gjithsesi varet nga fati finales, deri ku Teuta ka arritur atë që qëllimin vetë që ka pasur në fillim të sezonit. Teuta deri diku kishte objektiv që të bënte ekip që të shikonte për të ardhmen. Po të marrësh parasysh moshën aktuale e ekipit është shumë e re, edhe të shohësh gjithë lojtarët që janë në ecuri e sipër, janë gjithë lojtarë që presin nga vetja dhe edhe kjo ishte kulmi i gjithë lojtarëve aty sepse morë maksimumin nga vetja, nga i grup që ishte. Besoj se është shumë i sukseshëm ky vit që lam pas po. Po, dhe si pas mendim tuaj, e ka arritë të uta të objektivin e vetë edhe në qëllës nuk merë pjesë Kupat e Evropës? Mendoj si që tha dhe Bledi që ka bëj kampionat shumë të mirë, kemi bërë më sakt. Por, ajo që shi ambitor do jetë nëse ne dalim. Këtë rast ne do bëjmë e qikë të fëzlik për Kuksin që i shala dhe mendim në atyre për dalim aty kërë meritojnë. Besoj se është një sezon pozitiv. Në tërësi, por me më pak kujdes apo ndoshtë edhe të pot ishtë ekipit ishtë edhe pak më cinik, ndoshtë një pik, ka humbur pik në ndurës, në barazime, dhe më të bëte diferencë, sepse me pik dhe barë të mbyllë në Kuksin. Po, besoj se kanë qenë ndeshe decizive këto bile, kanë qenë ndeshe që i kemi kërku pa tjetër fitorën dhe aty kemi gabu. Në thosha këto ndeshe, këtu mendoj që ka mungu që ka jo eksperienca, që ndeshje tila që janë delikate dhe kërkohet pa tjetër rezultati, aty kemi që du. Kurse ndeshje tjera për shumë që dhe ndosha nuk i prisim rezultati, ne kemi arrit, kemi bot kundër dhe ndëtosha. Kemi marrë ndeshje më shumë jashtë se mrenë, dhe kjo është edhe pozitive, po në janë është dhe negative. Por me rritjen e eksperiencës, me rritjen e ndeshjeve, pasaj fillum që e morën vetën dhe fazën e 3-4 besoj se kemi marrë pikë mjaftueshëm. Fazën 4 përveç ndeshjes me Flamurtarin Teuta ka fituar ose ka barazuar gjithë ndeshjet. Po, pikërisht. Kalojmë te kolegu Musaj.
Si e keni parë këtë sezon, domthonë, duke filluar nga fillimi i kampionatit me objektivat e ekipeve dhe fundit që nënzori Korçën, kampion dhe Partizani vend dytë. Njëkohësisht do flasim edhe një opinion tuaj në rreth të Teutës. Ta nisim me Teutën më që se patjetër. Sapo mbyllim fjalën dy bletë sepse kemi dy bletë sot këtu. Unë uroj ata sepse kanë zhvilluar një sezon shumë të suksesshëm në sezonin 2015-2016. Skuadra kam përshtypje se ka shkuar për te pritshmërive të saj, sepse skuadrat e Utës në fillim të kampionatit, duke marrë parasysh edhe faktin se skuadrat e tjera kishin bërë merkato më të fuqishme se sa skuadrat e Utës, dhe kam fjalë me lojtarë më cilësor, jo se po si përfundim rezultuan më cilësor lojtarët që u gëzuan nga Teuta. Po ishin emrat më të mëdhenj, emra më të mirë, më me eksperiencë, lojtarë të cilët ishin në elitë kampionatit shqiptar, por edhe nuk munguan edhe nuk mungoj edhe merkato në Superligën Shqiptare për gjatë në shtetet e tjera, sidomos në Brazil dhe në shtetet afrikane. Unë mendoj se Skënderbeu e meritoi kampionatin, e meritoi sepse ka një skuadër më të konsoliduar se nëntë ekipet e tjera pjesëmarrëse në Superligë. Është një ekip që po ecën shumë mirë edhe në Europë, është një ekip që ka të tiparat e një ekipi europian, pra, është një hap për para ekipeve të tjera të Superligës Shqiptare. U përpojt Partizani për të dhe maksimum gjatë këti edicioni, por kjo të regon se nuk janë në kondicionet tyre më të mirë të përshtatshmëris, sepse nana fizike dhe nana teknike kanë ndryshuar shumë trajnerë dhe kanë bërë mirë në atë skuadrë. Por aty ka munguar rezultatet sepse është një skuadër e cila është e re pra të dy viteve të fundit, nuk është si skuadra e Skënderbeut e cila është e konsoliduar që ka 5-6 sezone që luajnë lojtarët së bashku me njëri tjetrin dhe njihen më mirë, janë një brez dhe gjithçka funksionon zinxhir. Ndërkohë kundërta do të Partizani janë lojtarë të cilët për zgjidhen, ka lëvizje, ka rotacion sa i përket stafi teknik. Ndërkohë kundërta do të në Korçë, ndërsa për sa i përket ekipeve të tjera Kuksi kanë përshtypje se edhe Kuksi e meritoi dhe ishte arriti objektivin që kishte për këtë sezon, se kanë përshtypjen Kupat e Evropës janë një objektiv shumë i lartë për çdo skuadër të Superligës Shqiptare. Pastaj vjen e katërta Teuta, e cila me pikë të barabarta me Kuksin zhvilloi një, sikurse përmenda pak parë, një kampionat brillant në termin e të gjitha drejtimet, sepse ishte një skuadër që nuk pritej shumë në fillim të kampionatit, duke marrë parasysh faktin se nuk mbodhen lojtarë me emër, sikurse thash më parë, po mbodhen lojtarë të rinj, lojtarë të cilët vinin në një ekip tjetër i cili kishte rënë në një kategori më fort, pra vinin nga Elbasani, sepse 3-4 futbollistë janë pikërisht nga qyteti Elbasanit, që kanë luajtur me skuadrën e Elbasanit. Pra Larçi nuk ecë si mirë këtë sezon, kam përshtypjen se lëvizja e Cungut ka prishur punë në rallë të Ndërkohë që shpëtoi Vllaznia. Shpëtoi Vllaznia. Vllaznia ishte skuadra e cila është skuadra elite shqiptare dhe pretendon të paktën 3-4 vende të para të pavarësisht emrit të tabelës së klasifikimit. U ndërlikua gjatë kampionatit, u ndërlikua dhe objektivi i Shkodranëve, pasi deri në disa javë në fazën e dytë ishin në parafundit në tabelë. Unë kam përmendur edhe jam përpara në këtë studio në fillim të kampionatit që Tërbuni dhe Bilisi do ishin skuadrat të cilat do të bënin vetëm një shëtitje në Superligë dhe do ishin ato skuadrat të cilës do aprisin biletën përpara kohe për të rënë në kategorinë aty nga erdhën. Pavarësisht nëse ishte shëtitje apo jo, besoj që edhe rrezikuan shumë skuadra si ekipi Laçit, ekipi Flamurtari apo dhe Shkodrës, pasi diferenca ndërmjet janë pak, vetëm 4 pikë nga vendi 8 në vendin e Desha të ndalesha pak te Flamurtari. Flamurtari është një ekip që ka traditë në futbollin shqiptar, është një ndër ekipet që e ka bërë përpara Skënderbeut. Traditën është një skuadër e cila është më mirë atëherë kur luan me lojtarë të rinj dhe lojtarë të saj të akademisë, sesa me lojtarë të blerë me miliona euro dhe me miliona lekë dhe nuk japin atë gjithçka në fushën e lojës. Pra Flamurtari, për mendimin tim, Flamurtari i ka dështuar sezonin këtë vit. Absolutisht që ka dështuar, pasi rrezikoi dhe rënien e kampionatit. Nërsa unë mendoj që Bylis e bëri e hapi kampionatin dhe bëri kampionat pothuajse më të bukur se të gjithë skuadrat që ishin aty poshtë. Me fitoren në Tiranë. Është eksperiencë e bletë, nuk është vetëm çështje. Atë tha dhe Oda pak më parë që në ndeshjet decisive ne nuk merrshim maksimumin sepse merrshim maksimumin ndërsa në ndeshjet tjera nuk mungon eksperjenca. Jo, dakord jam, por të fitosh në Tiranë edhe të japësh kampionatin Korçës, se për mua
kampionatin Korës ja ka dhënë vetëm Bylis. Sepse të fitosh me Partizanin Tiranë është. Mendoj se kampionati Korçës ja dha vet Partizani. Po jo, sepse ishte Bylis që mori fitoren aty dhe skuadra pretendente Tërbunit i cili rihap kampionatin me fitoren në Korçë me rezultatin 2-3. Ajo mund ky sezon ka pasur edhe shumë temi nëse do të shohim surprizë pasi të fitosh në Korçë dhe në Tiranë si Balçët dhe Tërbunit që pothuajse të rënë dhe ekipet që janë për kampion, domethënë për titull kampion. Mbasë në shtipi është pak pasashtu. Ky vit ka qenë, them drejtën që ka qenë disi çuditshëm, se këto rezultate me Gjimen janë të çuditshme, por është futboll. Dhe nërkohë që në një neshë futbolli janë të tre rezultatet brenda. Kështu që ka drejt fitoj edhe Ballçi, edhe gjithë ekipet tjera, kurdo në 90 minuta loj. Kështu që mendoj që Ballçi ka bo atë që nuk e bën ekipet tjera, për shkak që mund të kenë çedu pak, por Ballçi luajti futboll dhe luajti shumë fort deri në neshin e fundit. Hodet Teuta është i vetmi ekip që ka mundur dy ndeshje në brenda në shtëpi Partizani. Ndërkohë që ndeshjet në ka çeduar në ndeshjet në Durrës. Atëherë po ta thash edhe pak më parë që ndeshjet që nuk u prisin që mund të fitoshim, i kemi fituar, dhe ndeshjet që donim të fitonim, kemi çedu, nuk kemi arrit rezultat. Por megjithatë mendoj që po të ruhet ky grup, po të jetë e njëjta skuadër, mendoj që vitin tjetër do jetë, si i thënë, do të ndrejshim këto gabime që kemi bërë këtë vit. Tani shpresojmë çfarë do të bëjmë. Është ndeshja më e bukur që keni zhvilluar, domethënë ose më saktë, çfarë do të rezultat po edhe në lojë, domethënë gjatë këtij sezoni. Kemi bërë shumë ndeshje të bukura, sidomos jashtë kemi bërë ndeshje të mira. Qoftë edhe mballë që ishte i fushë tepër e vështirë dhe edhe futbolli nuk ishte aq fair play. Aty më ka pëlqyer megjithmonë skuadra që ka tregu karakter dhe grind sportive. Që çdo ekip tjetër që ka luajtur atje ka pas probleme, kurse ne kemi arritur të zill ndeshjen ndash me lojë dhe me rezultat. Kemi bënë ndeshje shumë të mira këtë vit, qoftë edhe me Laçin që kemi barazu brenda, kemi qenë 0-2. Edhe kemi barazu minutat e fundit. Kto besoj se janë që ndeshjet më të Leonida, kemi një ekip të Korçë që fiton këtë titull në javën e fundit, pasi ishim mësuar ta shikonin në 5 vitet e mëparshme që fiton të paktën 2 ose 3 javë para përfundimit të kampionatit. Ndërkohë që edhe themi apo Kupat e Europës vendoseshin para përfundimit apo ato kush do binte në kategorinë e poshtë. Ndërkohë që si vjet ka qenë një kampionat më i fortë. Un kam përshtypjen se ky ka qenë kampionati më i fortë i 25 viteve të fundit. Dhe më i bukur, qoftë edhe i trukuar nëse do të ishte, ky ka qenë më i bukur sepse ka qenë deri në minutën e fundit ka pasur shpresa për të gjithë dhe ankthi ka qenë permanent tek të gjitha skuadrat, tek të paktën 6-7 skuadra të superiores varëshin deri në minutën e fundit. Ke pasur 3 ekipe, 4 ekipe të para, 2 për titull dhe 2 për Kupat e Europës, ndërkohë që në fund duke përfshirë Ballçin, Qamortarin, Shkodrën dhe Laçin ishin gjithë në lojë për Pranoj them që dalë kohë situata për gjithë, domethënë fitore. Ky kampionati më i bukur dhe më i fortë të gjithë këtij 25 vjeçari të fundit, sepse ne kemi parë kampionate që edhe janë humbur dramatikisht siç humbi Dinamo para disa vitesh, por edhe që janë fituar me diferencë shumë të lartë pikësh. Shumë të madhe pikësh pra. Ky fitim i titullit i Korçës i ka dhënë një mundësi më shumë, pasi kalon një vazë më lart në për shorteun e Championsit, duke qenë se është viti i 6 radhës dhe rrit koeficienti si ekip. Në fakt, ekipi Korçës është një ekip që tashmë pretendon të ecë sa më shumë në arenat ndërkombëtare, është kualifikuar për një Champions League fal fitimit të titullit kampion dhe sikurse e thatë edhe Juve është në grupin e dytë pra. Në bazën në një bazë më lart, pra nuk e zhvillon ndeshjen e parë kualifikuese, por është direkt në ndeshjen e dytë. Nga takimet apo nga bisedat të ndryshme, nga informacionet që kam nga ekipi i Skënderbeut, presidenti Takja do afrohet disa lojtarë tashmë në mërkatën e verës, të cilët do t'i ketë gati për Kupat e Europës, pra për Champions League-ën. Unë kam përshtypjen se do të shohim një Skënderbe akoma edhe më të fort sezonin e ardhshëm, po kjo do të varet në varësi të ecurisë që skuadra Skënderbeu do ketë në Ligën e Kampioneve. Rikthehemi tek Teuta. Rizvan, atë pothuajse pjesë e madhe e ekipit të Teutës është në përfundim kontrata dhe tani po në momentin lojtarët janë të shpërdar pasi edhe kampionati ka përfunduar, po edhe presin verdiktin e kupës.
Si janë premisat që këto lojtarë do të jenë të vazhdojnë me ekipin, qoftë dhe ju, dhe ju kanë marrë kontratën këtë sezon. Më saktë para disa ditësh. Po, un për këtë fola edhe Anisa që në fillim që është bërë një punë shumë e mirë nga stafi dhe nga presidenca që paktën këto lojtarë që u afruan gjithë me një kontratë që janë 2 vjeçar ose 3 vjeçar. Edhe plani i ekipit ton ka qenë që të formojmë një ekip, një grup që do ketë mos këtë vitin tjetër të ketë një ecuri më të mirë, që të formohet grupi dhe të ketë një ecuri akoma dhe më të mirë. Dhe besoj se çdo lojtar aty në ekip janë me kontratë 2 vjeçare dhe 3 vjeçare. Besoj se unë ose ndonjë tjetër që kemi një moshë pak më të madhe se lojtarët e tjerë që janë aty në ekip, kemi kontratë 1 vjeçare dhe edhe besojmë se do e zgjidhim me presidencën se si do jetë ky vit, por ekipi ka besoj se do eci me ato kontrata që janë, sepse kanë vendosur që në fillim sezonit që do jenë kontrata afatgjate dhe ishte një projekt afatgjat që do të shikonte se si do ishte ecuria e këtij kampionatit edhe do vazhdojmë. Por besoj se ky grup do ruhet dhe është një grup për t'u admiruar se bërë një kampionat shumë të mirë dhe besoj se çdo ekip tjetër e ka pas zili këtë grup që ka ekipi Tursit. Për mua është paktën viti 10 ose viti 9 që luaj me ekipin e Teutës dhe është ekipi më i mirë dhe grupi më i mirë që deri tani kam luajtur, përveç se stafit dhe gjitha gjërat që janë hallka që janë lidhura bashkë shumë fort. Besoj se është një strategji shumë mirë e ndjekur nga presidenti dhe stafi dhe besoj se do jetë si ekipi Durrësit me këtë strategji që ka zgjedhur. Po do niset kanë kampionatin në fillim se objektivi çdo ndeshje ishte ndeshja e radhës. Ndërkohë që një objektiv themi jo e thon apo i fshehur ishte edhe pjesëmarrja në Kupën e Evropës. Por çdo ndeshje pas përfundimit të çdo ndeshje objektivi jonë ishte kjo ndeshje dhe shikojmë ndeshjen e radhës. Edhe në fund Teuta ka shanse të shkojë në Europë, por nga Kupa. Dhe si shikoni finalen e Kupës, dhe është Laçi i parë disa vite që merr pjesë, domethënë ka shku dyre në Kupën e Evropës nga finalja e Kupës, dhe është Kuksi që mund ta me problem që ka që mund ta fitojë këtë trofe, duke dhënë shanse ekipit. Sa i përket objektivave që kishim që në fillim, personalisht unë, Rizvani, 2-3 ditë të tjera dishim që objektivi është Kupa e Evropës. Por kjo gjë nuk është faqte këta djemë që janë të qikë më të rinë moshë edhe... Dhe se përmajtë për të imbarë të më shumë të karikuar, apo? Po, pikërish për këte, që ta merinin jo me shumë të rysnin deshen edhe... Ndeshen ma të deshe pasaj duke marë pikët, edhe ata po e kuptoshin që pritë se ne vlejme edhe jemi për këtu, ku po pretendojmë. Pasaj përsa i përket Laçit, personalisht me ndoj që Kuksi ka i ekip më të mirë. Por ajo 90 minuta janë të tre rezultatet, brona mund ndolli gjë gjë. Kështu që ne shpresojmë tani, me që ty të kemi edhe na Kuksi, inshalla po fito Kuksi. Shpresojmë, pasi ka shumë vite që me pjesë në, është pak në elitë dhe ka bërë paqit një dhe s'ka marrë një trofe. Musaj, si e shikoni këte finale, që është finale për sëritër, pasi edhe para 2 vitesh ishte ekipi Laçan me në kryet sungën që fillon të Kupën. Pa dhe unë jam me të njëtë të mendim me Odon, skuadra e Kuksit ka një skuadra më të mirë, se sa skuadra e Laçit. Unë e thash edhe pak më parë Laçi edhe në kampionat të sezon, nuk ka qenë ai Laçi i sezonit të shkuar, pra ai Laç agresiv që hapte punë çdo skuadrë. Hapte punë çdo skuadrë, po edhe merrte rezultate deri në javën e fundit. Laçi ka qenë pretendente për të hyrë në Europë. Në mos gaboj apo jo. Dhe këtë sezon që me largimin e lojtarëve të një pjesë të lojtarëve me largimin e cungut, pra skuadra duket se u cungua dhe nuk arriti më rezultate. E kundërta ndodhë në skuadrën e Kuksit, është një skuadrë që nuk ka stabilitet për jetë të së vërtetës, sepse është një skuadrë që nuk në basë kep, letem një gjumë populore. është një skuadrë që bërë rotacion në gjdo 5-6 muaj, ndryshon trajnerët, ndryshon lojtarë. Sezoni nisi, ashtu si të u të nisën me formacion përthuese të tri. Ka rezultuar krejt ndryshe pra e curit e skuadrave, nëse do të ecësh për para, ecët me një skuadrë e cila është e konsoliduar dhe ka vite që lojtarët luajnë së bashku. E shof Kuksin, unë shof Kuksin pretendent për të fituar kupën e Shqipërisë.
Sa unë me dëshirë më të madhe dua që të fitoj Kuksi, por atë Laç unë e vlerësoj në maksimum. Edhe e di që ato në një ndeshje kur duan ta marrin, ato japin maksimumin, sepse vetë ai ekipi Laçit ka një lloj loje që kur don një ndeshje ato e nxjerrin. Unë nuk e di, po kam frikë që atë ndeshje mund ta marrë dhe Laçi. Edhe pse dëshira ime është që ta marrë Kuksi, se arrisim objektivin edhe ekipi ecën shumë më mirë se sa çka ecë. Është objektiv shumë i madh të arrit Europa në këtë mënyrë, por Laçi është i frikshëm si ekip. Ndërkohë që ka edhe është Laçi para disa sezona apo si tham më parë. Por Laçi po ta marrësh gjithë kampionatin, i shef pak poshtë, po i shef pak poshtë duke përqendruar ato te kupa. Ndërsa ato ishin shumë mirë deri në kohën kur ishin për të zgjedhë o kupën o kampionatin. Po fal shumë ndeshja në Korçë, ndeshja tjetër. Mirë, po flas për punën e Laçit, se ndeshjet tjera nuk di çfarë. Për ndeshjen e kupës së Laçit me Korçën. Një javë më parë domun luante Laçi me Korçën dhe i duash rezultat 1-2 që fitonte, ndërsa 5 ditë më vonë Korça e shkatroi në rezultatin 6-1 se ka bën, apo 6-0. Po flas që Laçi hoqi dorë nga arritja e objektivit Europës nga ana kampionatit. Dhe kështu që u përqendru komplet te kupa. Se te kupa ai është brenda objektivit. Objektivi është që të marrin kupën dhe të arrinë Europën. Unë besoj se Laçi është brenda objektivit në atë që kishte zgjedhur. Duke qenë se edhe Kuksi ka merr pjesë tashmë. Ok, pra, dakord, ajo, unë e vlerësojnë maksimum ekipin e Kuksit, por së më duket edhe aq e ashtë për të marrë... Puna është mos ketë në një kompromis. Jo, kompromis nuk besoj, sepse prezidenti Gjici u bo gjithë të vite dhe e donë dhe i një trofe. Edhe unë kam besim tek ekipi Kuksit, sepse është ndërtu, ekipi Kuksit u ndërtu për të marrë titullin kampion, sepse ka lojtarë që si që flitet, nga 1 milion euro kontrata, ku dëgjon se si variojnë kontratat aty. Në Brazil kanë kontratë, nëse duhet ta prishin kontratën me ekipin që janë në Brazil, kushtojnë 1 milion euro. 1 milion euro, që do të them që kanë lojtarë shumë të mirë, por në futbollin shqiptar ose futbollin e vendit ku jemi është ndikon më shumë grupi se sa individi. Kështu që Shukardo, futbolit modern kam përshtypjen. Moderne edhe i futboli jonë për momentin është që më shumë duhet grupi se sa individi. Për shumë një lojtar, një brazilian mund të bëj atë punën e vetë, mund të bëj ato që si bon do të një lojtar shqiptar, por grupi është ai që të shonë për para, atë jetë është për para. Janë 11 tjelë në fush. Kështu që mendoj që do të marrë Kuksi, shumë me dëshirën më të male, por Laçi është shumë i frikshëm si ekip, pak të në ndeshje dhe që është brenda objektivat veta që i ka dhënë si presidenti apo gjithë ekipi. Mosaj, folët që mos ketë, ndoshtë të shpesë që mos ketë kompromise. Arritja e Laçit në finale, disemi u edhe nuk u la pa u pasurua dhe nga media, pa u përfolur për rezultatin në Korçë, në fituar në 2-1, dhe Korçë e kështë fituar në fushën e vetë me 1-0. Dhe Korçë e një avë më vonë, Korçë e shpartaloj në kampionatë. Dhe ndoshta edhe në herë po edhe kanë deklaruar që një alant se me Korçën e çoi Laçin në finalet e kupës. Shiko, ne kemi ekipet shqiptare të Superligës të paktën, por edhe ato që variojnë më poshtë janë ekipe me buxhete shumë të vogla ekonomike. Dhe e vetmja shpresë pra për të thitur të ardhurat janë kompeticionet europiane. Që të shkosh kompeticion europian duhet të arrish një nga këto objektiva, ose të marrësh kupën në Shqipëri, ose të kesh arritë objektivin në përmjet kampionatit. Pra çdo gjë është e mundur, mund të ketë edhe kompromis, mund edhe mos të ketë. Por çdo gjë, dyshimet janë hedhur që ndeshin Laçi Skënderbeu dhe organet kompetente janë duke vetuar këtë çështje. Hodo, ky kampionat do të sapo është mbyllur, në fund dhe ato verdikte që thamë. Por që, temi, deli ku ndeshët e nuk është si vitet në pashme, që aji që bindë nga kategoria, temi hapte rukë. Kemi par një tërbuni cili merë barazim me Partizanin, që konë fiton në Korçë, më barazon me Vlona, po dhe të nëton të fitoj dhe në Durrës, si që ndeshë në Durrës.
Themi është një sezon i cili ka pasur më shumë emocion dhe jo themi atë frikën e tolerancës ose është ekipi rënd do ja lënë ndeshin. Unë mendoj që në këtë rast duhen përgëzuar lojtarët, sidomos këta të rit, që çdo njeri do të promovojë veten e vet. Dhe nuk ka nevojë që toleroj ndeshje apo siç po thonë ju për rastin e Kuksit me Kuksin që mund të ketë aleancë. Unë s'mendoj kështu se nëse do kishte aleancë nuk do merrshin arbitër të huaj pikërisht për këtë ndeshje, nëse kjo ndeshje do ishte e tillë. Mendoj që ata e bëjnë për të qenë edhe çik besueshëm këto bledi. Po inshallah është kështu po. Do të thosha për këto ekipet e vogla që çdo lojtar do t'rregoj vetën e vet, siç kishim ne lojtarë që i morëm në Elbasanin, që kush i menonte që me ata lojtarë me 2-3 apo me 2-3 diku tjetër që ishin te këto ekipet e vogla do ishim këtu ku jemi sot që pretendoj. Kështu mund të janë lojtarët e tribunit nesër, 1-2-3 kohra mund të shkojnë diku me një ekip tjetër dhe mund ngrej nivelin e vet. Se kështu është futbolli. Si vjet je lart pretendon për më sipër, dhe vitin tjetër je poshtë dhe ikë. Maroj, është një epokë e shkurtër që nuk ka shumë kohë që atë këtë vit po ja lëm këty në vitin tjetër aty. Ne këto janë më tepër llafe kafesh se sa realiteti i futbollit. A po të ishin domun realitet nuk do kishte më bukurinë e futbollit, pasi nëse do vendosin paraprakisht gjërat se vlen të shikohet, më të shkohet në stadium, pasi edhe shkallët e stadiumit lënë shumë domethënë tifozëria lënë shumë përdeshuar, nuk është se mbushet stadiumi. E kanë tërë zvani, në ndeshjet e fundit të sezonit nuk është se kishte surprizë apo ndonjë ndryshim në klasifikim. E vetë mja surprizë ishte, themi, largimi i trajnerit të Vlorës dhe deri diku shpërbërje ekipit nga administratori ekipit të Flamurtarit. A është kjo, themi, profesionale dhe sa ndikon në surin e ekipit, pasi nëse e quajmë shpërbërje, është ekip me emër. Mua më vjen keq për ato lojtarë, sepse edhe ato kanë familje, kanë një kontratë, kanë një të ardhmë përpara dhe një heqje ashtu totalisht nuk bën mirë pagën për futbollin shqiptar. Ai duhet shohë më mirë, duhet ulen gjakrat edhe ti shohin gjërat më mirë, ti vënë pikat mbi i, sepse duke heq një ekip komplet nuk është etike. Asma tepe pas humbjes me Korçën, se Korçën nuk është se të mund një ekipi katërorës dytë dhe... Jo, unë mendoj që Korça mund trafi që të lojë ekipi që ti dali për parë, sepse Korça normalisht e meritojë titullin kampion, sepse është ekipi më i mirë Super League pa diskutim. Të marim nga gjitha anët, nga ana profesionale, nga ana kushteve, nga ana ajo bërë edhe histori, si ekip, që nuk e kishe bërë as një ekip tjetër. Në grupet e... As një ekip tjetër në Shqipëri, kështu që Korça e meriton atë titull kampion. Për mu, Vlora është kënjehu për sëri, sepse u bë vite që ato mendojnë që do ecin për para dhe prap shkënjehu. Nuk e di, ndoshta duhet flisë më ndryshe me lojtarët dhe me ekipin, sepse duhet shikonte më mirë dhe me gjakftosi duhet i shihte gjonat më mirë. E përjetoni si futbolist, pasi e në këtë situatë... Gabimi më i madhë që mund të bëj një ekip është që të thush gjithë tani hik largohen. Se vitin që do vi tani, nëse mu personalisht apo i tjetër do marrin telefon do thotë që kam qef që të bëhesh pjesë e Flamurtarit, normalisht që do themi jo se... Është frikë se... A i rrinë në aty në tribunë, thotë a i hikni u sot. Që është kjo teori i futbolli? Unë kam folë dhe me futbolista atje dhe kemi diskutu këte si temë. Edhe gjithë këshu thënë. Është e frikë. Që është kjo ekip që të thotë aty hikë tani tiqë? Nuk ka lidhe. Unë mendoj që mund tjetë nervë, momenti, kuptonë. Që i ga thonë, po jo që mund tjetë e vërtet, që mund të shpërbëzh gjithë ekipin ashtu. Nuk duhet normale. Sa të mbrojtë janë futbolistët, sa i mbrojnë kontratat që kanë? Kjo është në falë, odo se ndërjua. Por mendoj që jashtë në Europë, kudo egzistojnë sindikatat. Kështu që ne futbolistët nuk kemi asë një sindikat që funksionon. Dherë tani nuk kam dëgjuar në erë për sindikat futbolistash që duhet të egzistoj, sepse për të ngrejt zëri ne nuk nga dëgjon asë njëri. Kështu që sindikata është ajo që duhet nga mbroj për kontratën, për këto që ngrijet një president edhe të largo kur të doj aji, të mos dhënin e lekve, për shumë si që aji për shumë ka i lojtarë dhe nuk e epël e leket.
siç sepse ligji është mbrojtë të lojtarë, mund t'i të heqin, mund të nëse po jo ligji normal nëse ka kontrata po normal nëse ka kontrata të rregullta, nëse ka kontrata fiktive si ka gjysma e Superligës po normal po ai i akuzon lojtarët dhe duke i akuzuar lojtarët do të thotë që ja hedh fajin aty. Ja hedh fajin aty dhe nuk hyn punë. Atë ka çështje gjyqësore pastaj. Nuk hyn punë kontratë, kështu që. Jo, nuk çështje gjyqësore sepse ndan pastaj. Këtë po bëhet, nëse një X lojtar është larguar brenda kontratës dhe ka për të marrë një X shumë lekësh, parash në të ardhurash dhe po në moment që zgjidh FIFA, e zgjidh FIFA këtë, ndërkohë që ti e ul në gjyq. Po, do të shkojë deri në FIFA që të zgjidhet? Po, aty zgjidhet sepse ajo jep zgjidhje dhe shumica e ekipeve shqiptare po i vujnë këto me lojtarët e huaj që vinë, nuk paguhen edhe ato e çojnë FIFA, bëjnë gjyqen edhe vin edhe gjoba FIFA, siç është. Zotisëm më thjesht paguheshin dhe më shkonte domosë njëta siç janë shumica e ekipeve Tirana. Shkodra që i vujnë ato pasojët e lojtarëve që kanë qenë në ekip. Ju kanë zbrit dhe pik ty në ekipë. Ju kanë zbrit, dhe pik. Tani që pretendoshi që ishin për tëra, po të kishin ato pik që si kanë zbrit dhe ishin rahat, ato dëllushin normal në kamionat. Ideja që ka ekipe që tjilë, që ishte rast i flamurtarë, po ka dhe rast i tjilë si Tërbunë që luan një sezon pa paguar. Po, tani. Pra ne ka thashe ekipe... duhet të përgëzohen këta çunat. Sidomos ta Tërbunit, diem të ri që kanë lujt një vit ashtu, por nuk është se nuk ja paguajt fare. Është si janë marrë naqë informacionet e kemi. Po vitin që vjen disa na ata mund t'i shohim edhe në ekipet mirë, pavarësisht se kanë bërë kampionat mirë. Kanë bërë neshje decizive, si në Korçë, ashtu kanë bërë neshje shumë mirë. Edhe në Durrës. Edhe në Durrës këtu, pavarësisht se ne fitum, po bërë neshje të mirë, nuk ishte neshje dobët për disa nga ata. Ndërsa, unë mendoj që ekipi që zhgënjej më tepër këtë kampionat ishte Tirana. Tirana që u morën shumë lojtarë me shumë bujë. Forma me bujë. Me bujë sepse të marrësh një lojtar si Puna Bakajt apo aty japonezit Fukui. Nga Maqedonia, nga po mori 2-3 lojtarë që ishin të formuar shumë mirë nëpër ekipe të tjera që kanë luajtur jashtë. Ka një përbërje gjithë mirë, Lika, Muzakaj, Bakaj, Japonezi. Kishin një përbërje shumë të mirë, edhe nuk arriti asgjë, as në kupë, as në finale, as në Europa League. Në përshë më rëndit të zirë ekipi nga Vatëvutës. Besoj se aji është ekipi më i dështuar i këti sezon. Po, krejmë në tabelës, temi, kishtë menduar tjilë me Skënderbeun, Partizan dhe Kuksin? Ose më sakta me Partizanit dhe Skënderbeun, pasi Kuksi ishte disa pikë mbrapa. Po, edhe Partizani është ngritur shumë mirë, sepse me sa shof, presidenti Demi është shumë serioz në punën që bën, sepse ai me sa dëgjoj nëpër emisione sportive, ai do të ngrej akademinë, do të ngrej stadium, një gjova sot që kishte bashkëpunim me një president tjetër që do të hulli goxha investim të ekipi Partizani, kështu që futbolli edhe në botë funksionon që jo vetëm një person mund ta majë. Duke u bashkuar 2-3 presidenta ose më tepër. Liverpooli ka 2000 donatorë. Apo ke edhe rastin e Bayern, cili është ekipi i cili ka 15 madhe, mos themi gjysma e Bavarisë është pronare ose më sa ortak të Bayern. Kështu funksionon paktën futbolli jashtë, duke qenë shumë vetë, duke bërë një president madh siç janë Lekët, sepse lekët janë ato që bëjnë ekipin. Funksionon me përqindjet e aksioneve dhe bordi pasaj zgjedhi president. Kjo është një ndërtues që varet nga përqindja e aksioneve. Kjo është shumë e rëndësishme. Paktën futbollin shqiptar duhet hyrë kjo edukat. Si thonë që duhet. Nuk e ka zakon shqiptar të bëjnë biznes me njëri tjetrin. Po pra, nuk janë bashkëpunëtor, kanë frikë. Kjo është ajo që duhet hyrë paktën futbollin shqiptar që bashkon më tepër se 4-5 vet. Krijoj një shoqat, të vendosë një president dhe të marrë një ekip, sepse të marrë sot një ekip futbolin shqiptar është shumë e vështirë, sepse nuk ka të ardhura fitim prurëse, kuptom se vetëm Skënderbeu që arriti atë dhe doli diçka, po ekipe tjera nuk fitojnë asgjë nga ky kampionat. Prandaj përmenda pak parë që kupat e Europës janë ato që shpërblejnë një çik. Presidentat e ekipeve shqiptare nuk fitojnë asgjë, vetëm sa nxerrin edhe nuk fitojnë asgjë. Duhet pa tjetër që të bashkohen disa donatorë dhe të mbaj një ekip, sepse një ekip është shumë vështirë, mbaj një ekip futboli
për momentin në Shqipëri. Më sa në fillim të kampionatit e keni menduar këtë çrit të këtyre ekipeve dhe Teutën në vendin e katërt, themi me pikë Arbatën, me tretë me Kuksin. Disa skuadra ecën sipas parashikimeve, një pjesë mirë e tyre pastaj që duan gjatë rrugës. Teutën nuk e shikoja për Kupat Evropës, ishte një skuadër e re e cila më tepër kishte pretendimet e saj për mbijetes. Për vetë në fillim kemi folur këtu që ishte për mbijetes me krimin e tij. Pastaj me kalimin e kohës tek Gugash Magani dhe lojtarët bën një punë të shkëlqyer, le të themi, duke ecur përpara ndeshje pas ndeshje, duke fituar sigurinë vetvete sepse këta një pjesë e mirë e grupit ishin çuna të rinj. Çuna të rinj të cilët duke u gërshëtuar me eksperiencën e ndjenve që kemi në studio dhe një pjesë të mirë të cilët nuk ndodhen sot këtu, por ka dhënë kontribut të jashtëzakonshëm për ekipin e Teutës për gjatë këtij sezoni futbollistik, sepse skuadrat e tjera kanë patur lojtar yje bën në gjirin e tyre dhe nuk kanë ecur dot përpara. Un kam qenë edhe në një takim, nuk është se dua t'i bëj qefin çunave dy bletave që kam këtu. Po kam qenë në prezantimin e Gugash Maganit, mos gaboj, ka bërë presidenti Hasan Belliu dhe ka bërë një mbledhje, pra dhe ju ka kërkuar Rizvanit dhe Odos që t'jenë përgjegjësit e të gjithë grupit, pra. Dhe këta atë dy kanë marrë për sipër, kam me mbaj mend si sot ditën e mbledhjes dhe këta kanë marrë për sipër dhe besoj kanë identifikuar atë besim që dha apo jo. Kam përshtypje se po. Kam përshtypje se po, ndërkohë që duhet të mos ndërpresim bisedën. Skënderbeu ne mendoja se do ishte një nga skuadrat e kryeqytetit këtë vit. Ajo që do të fitonte titullin kampion dhe jo Skënderbeu, po koha vërtetoi krejt të kundërtën. Skënderbeu ne dija që ishte një ekip shumë i mirë dhe i konsoliduar me lojtarë të shkëlqyer në brendësinë e tij, por i druesha kupave të Evropës. Fakti që u kualifikua për në grupet e Europa Ligës, mendova se do ta dëmtonte pak Skënderbeu në ana fizike dhe nuk do t'i merrte shumë seriozisht ose nuk do kishte mundësi për të përballur si e barabartë me ekipet e tjera të Superligës, të cilat ishin përgjatë gjithë javës pushim. Pra kishte një ngarkesë fizike Skënderbeu më të lartë se skuadrat e tjera të Superligës. Vetëm shkaluetën në Rusi, në Turqi. Patjetër, ishin kilometra, mira kilometra që kanë udhëtuar lojtarët e Skënderbeut. Kuksi ishte një skuadër. Unë nuk mendoja se do ishte në vendin e tretë, mendoja më poshtë, mendoja Tiranën më lartë, Tirana tregoi se ishte një skuadër që ishte ajo që tha Rizvani pak përpara që në futbollin modern nuk ka nevojë më për futbollista për individ të caktuar, sepse nuk skemat të tilla funksionojnë tashmë që nuk varet doja nga futbollistët të caktuar, po rezultatet pra vinë grup. Nëse nuk kemi një grup, nuk kemi një skuadër të mirë. Unë do marrë për shembull Barcelonën edhe Atletikun e Madridit. Barcelona ka një skuadër me elementë të shkëlqyer në gjirin e saj, ka Leo Messi, ka Iniesta, ka Neymarin, ka dhe Suarezin, ndërkohë që Atletico në krahun tjetër ka lojtar jo me shumë emër, por lojtar të rinj, të cilët kishin dëshirë dhe arritën aty ku arritën. Pra është ajo që tha Rizvani, duhet të mbështesë mendimin e individi më i mirë ekipit është grupi. Kapitenit të Teutës, pra individi më i mirë ishte kryefjala është grupi. Më zgënjeu shumë flamurtari këtë vit. Prisja më shumë. Vit me pretendime. Ishte një skuadër që pretendonte në fillim të sezonit sepse mendoi se bëri merkaton më të çmendur të Superligës. Barazoi me Kuksin për milionat e hedhura, por rezultuan që janë hedhur Nuk është sezoni i parë, janë disa sezone që disa sezon, po, këtu është problemi se janë disa ekipe, pra si ekipi jonë i Teutës, i cili jo me shumë shpenzime po arrin objektiva, sepse ka këta akademia, ne kemi disa lojtarë të Teutës të cilët luajnë formacion. Ne kemi Gripshin. Gripshin një lojtar shumë cilësor, një lojtar që përdor mjaft mirë topin, një lojtar që për një vit ose për dy mund të jetë lojtar që nuk mund ta lëvizësh dot më në formacionin e Teutës. Gjithashtu Rustem Moxha këtë vit pritet së vërtetë, un kam qenë ai që vjet në këtë studio e kam sharr sepse vërtet ka qenë ditë të tjera më të vështira. Ka qenë gjithë ekipi dhe vetëm Rustem. Nuk di të them, po di të them që këtë sezon nëse ka një lojtar që meriton respekti maksimal pa i humbur vlerat lojtarëve të tjerë, është edhe Bledi që ka luajtur shumë mirë, po edhe të tjerë lojtarë si Lena që nuk janë dursak apo kështu,
apo edhe çunat nga Elbasani, çunat e Tiranës, po Kotobelli, nuk më mbaj më emrat të gjithë, po duhet të them që Rustemi ka mbajtur një peshë shumë të rëndësishme në prapavinjet e Utës. Ta kalojmë tek Rizvani. Në këtë sezon ngjiten dy ekipe që kanë vite pa përshafuar Superligën. Në kohë është luftëtari Gjorkasës që u bën disa vite dhe Korabi Divës që ka mos pothuajse më shumë se gjysmë shekulli që nuk është pjesë e Superligës, e elitës së futbollit. Për Korabin do të thoja që bën mirë që vjen në Superligë sepse është era parë mbas mbi 50 vjet. Dhe ato njerëz që ndjekin sportin atje kanë nevojë që të jenë më afër futbollit, sepse ai është një vend që është pak larg, edhe kështu që kanë nevojë për atë futboll, sepse ato mezi presin të vi ajo ditë, paktën unë shumicën e ndeshjeve që kam pa që japin televizorët që lun në Dibër, atë stadiumi është plot e përplot. Ato mezi presin ato ndeshje dhe sa bën çështë stadiumi? Nuk e di se sa. Jo, shiko, po ironisht fakt, stadiumi i Gjorkasës i Dibrës apo i Kastriot kanë pasur më shumë tifoz, kanë rezervuar më të madh tifozëve se sa në ekipet e Superligës, pavarësisht vendeve të stadiumit. Është bërë një kampionat shumë i fortë edhe në kategorinë e parë. Unë duke pas parasysh që ishin ka pas rivalitet. 3-4 ekipe që ishin shumë të forta dhe edhe lek si thënë, po shpenzohen shumë në atë kategori që nuk ka qenë më përpara. Ai investim në kategorinë e parë, kështu që u ka bërë shumë luftë e fortë edhe e ashpër, sepse gjithë më përpara nuk e dishim se si janë ekipet kategorinë e parë. Tonë ndishim vetëm Superligën, ndërsa tani gjithë gazetat, gjithë televizionet e qoshin më i lartë. Kështu që besoj se bëri mirë për Dibrën që erdhi në Superligë, i uroj suksese. Në kohë rikthehet dhe Gjirokastra. Gjirokastra nuk e ka mbas sa vitesh. Mbas sa vitesh Gjirokastra para 3-4 vjetësh ishte provoj të lunte. Besoj se këto skuadra që hyn superiore duhet të bëjnë shpenzim sepse duke ardhur se këto kanë një diçka duke ardhur nga një kategori më poshtë. Më poshtë tifozat apo klubi dashuron si thënë me disa lojtarë që mendojnë që ato dhan shpirtin kategorinë e parë, po kur vin Superligë mendojnë se ai duhet të ruhet ai grupi edhe duhet merren dy lojtarë, tre lojtarë. Është komplet e kundërta. Sepse Superliga është dy lojtarë dhe duhet të grumbullojnë të tjerët. Është komplet e kundërta. Besoj se duhet mat një bërthamët, temi disa elementë që mësësorë. Jam shumë dakord që duhet mbajtur, por duhet ndryshoj komplet struktura, sepse janë shumë gjëra që duhet luftosh, sepse këtu, aji që është për Europë, laqë për shumë që tu dalë në rëdëria. Shui që është shumë e vështirë dhe shumë e ashë për Superliga, sepse janë 10 ekipe, 10 ekipe që janë pak të në 8, se dy që ranë nuk ishin, po pak të nda ato 8 tjera të ishin pretendente për dalë në Europë. Këto dy vitet e fundit është thyrë, themi ajo, dominimi, ose themi në këte 10 veçane fundit i Shqipëris mesme, duke logojit 3 ekipet të Tiranës, Elbasani, të Utën, Besën, dhe më që ishin gjithmonë në lidë. Ndërko që ne kemi një shtrirë shumë të madhe geografikët, duke përshirë ekipe, 2-3 ekipe, apo 4 nga Veriu, kemi nga Jugu dhe 3-4 ekip nga Shqipëria e mesme. Domthonë është thyrë pak ajo dominimi i Shqipërisë mesme. Kjo tregon se apo pyetë Bledin. S'ka problem, nuk është. Kjo është çështje investimesh. Më sa duket ka më shumë biznesmen Veriu i Shqipërisë sa Jugu apo edhe Shqipëria e mesme, sepse ata shpenzojnë për futbollin. Pra është Dibra që vjen në superiore tashmë. Unë uroj edhe unë Dibrës suksese të mëtejshme. Sepse ti e duan një ish lojtar i Teutës, një mesfushor, Altin Hoxha, i cili e qoj pra skuadrën në... Dhe i vetën, ka pasë disa elemente, këtë se vërë që të Libranët bën një grupë... Qenë tre lojtarë të ekipit Durësi që kam pasë qenë aty, Elis Frashëri, Muçolari, ka qenë Kotori, në Port,
që janë lojtarë shumë shumë mirë edhe të Superligës. Po, unë kam kanë në lidhje me. Unë jam me atë mendimi jeton që futbolli duhet luhet aty ku ka traditë. Aty ku ka traditë sepse djemë mund të mbështesin mendimin tim që kur kanë shkuar në puk nuk janë djerë si profesionista kanë përshtypje në ambienti që atje kanë gjetur. Ti thua që të jeshim 6 ditë rrjesht të Skënderbeut? Jo, absolutisht, absolutisht. Skënderbeu është skuadra që ka investuar dhe Skënderbeu sa për Korçën duhet të matemi mirë para se të flasim sepse është një skuadër që është një qytet, më falni se thash skuadër, një qytet që ka qyteti kulturës dhe kulturë pa sport nuk ka. Që detyrimisht këto do të ndërthurohen me njëra tjetër dhe gërshërtohen. Prandaj Skënderbeu nuk e di unë i meriton të 6 titujt apo nuk i meriton, po është një skuadër që ka 60 kampionate pjesëmarrëse, se ka pse ka qenë edhe në kategorinë e dytë para disa viteve. Ajo përderisa është aty sigurisht superiore e meriton dhe t'i urojmë sukses vetëm kjo në angelet, sepse... Po, jeni partizani i këtyre që du të ketë tradit një ekip që të jetë... Po që për tradit e për këshu, ka Durrësi tradit, ka... Po, pra. Ka Berati. Ne... Ka dhe Berati. Jo, se këti ka skuadrë në Angli që janë shumë, kanë qenë falë bedit të prapën dhe presë, të kërkojnë djesë, ka skuadrë në Angli që kanë qenë pretendente për titull kampion në Premier League dhe janë zhduku, janë shkri fare si skuadrë tani. Pra nuk është, kur flasë për traditë, flasë për disa qytetet të mëdhaje që ati du të mbështetet futbolli. Jo të shkosh në puk, jo të shkosh në puk, po prit pa prit, por nuk, ore zotri, nuk mund të shkosh në puk ti ky profesionist një ndeshje lume me 10.000 spektatorë dhe ndeshje tjetë të lume me 600 veta në tribunë. Së është normal se 600 veta kam puk. Unë jam i mendimit që në qytetet e vogla kam shumë pikë posë sa në qytetet e mëdha. Dëmë në ndikë më shumë futbolin, edhe pse në qytetet e vogla. E, plasim nesër, ne na ke ftu ti. Ti vetë bëj pyetjet. Absolutisht, bëj pyetjet, po ndërkohë edhe janë faktet. Nuk janë edhe faktet, sepse qyteti Kuksit nuk e di sa banor ka eksaktësisht, po ka shumë pak banor. Dhe futbolli do njerëz se bëhet për njerëz futbolli, për tifozë të futbollit. Ne di që në Durrës bën ndeshje me Skënderbeun dhe vin 1000 tifozë, ndërsa në kategorinë e dytë luan Erzeni me Koramën dhe kemi mbi 5000 tifozë. Durrësi është shembull tani, kështu që me Skënderbeun një ndeshje. Ku kemi luajtur me Pukun, s'kemi pasur, me Skënderbeun ka qenë stadiumi plot. Po në ndeshje tjetër. Po kur ka ardhur Partizani, po kur ka ardhur Tirana, po kur ka ardhur Flamurtari kemi pasur, pra me ekipet e mëdha kemi pasur. Në qytetet e vogla ndoshta edhe ndihet më shumë ajo atmosfera e sportit sepse po ndihet më ndihet, por ka shumë pak. Ndërsa unë mendoj që Durrësi ka 300 banorë dhe ne më fal bletin nuk vëm 2-3000 veta në stadium. Në Peshkopi 2000 veta, sa do vë stadium? Ja do vën 1800. Po këta një javë lujnë me 12.000 spektatorë, një Kemal Stafa, javës tjetër shkojnë puk me 600 veta. Problemi është... Si ndeshje miqësore, si ndeshje përgatitore, nuk dihun që dhe vejë më nësaj. Problemi është në Shqipëri është që kushdo ekip tjetë, ne si tifoz shkojmë që ekipi jonë duhet fitoj se zba. Jo, por është... Unë jam të loja dhe buka për... është e gabume, sepse... Unë jam tifoz, ma si skuadë. Sepse një tifoz duhet vi shofi ekipin e zemrës. E jo kush është për balë, është Korça, është Partizani, apo është Puka. Është Puka. Jo, sepse ndodhë shumë shpesh, për shumë në ekipin tona, po në gjitha ndeshjet. Gjithë mund, kur kemi dash një ndeshje ta fitojmë, nuk kemi arrit ta fitojmë. Pse do të thoshti? Por, ne fitoni me Pukën, fitoni me Vlorën, fitoni me qa ishin ekipet tjera që ishin pak më dopta, edhe s'kishe shumë tifozën. Nërko që ishe njësha me Korçën, aty e emocionojsh lojtarët. U vinin të 5.000 vetë. Kupton, nërko që ne nuk kishim mbështetje ose maksimale, nuk është se nuk kishim, ato që e dunë me zemër të utën, ato tifos që e donin me zemër vishin, edhe njëshet letë. Por njërzi që nuk ashtu, vetëm me ndoshe, vetëm njëshet forta. Edhe kur vinin njëshet fort, doshin të fitoshim ne pa tjetër. Po pritë se ne kishim fitua dhe ato neshe, po të njëtë atë ishin. Pikët po të njëtë atë ishin. Edhe kur i vjen neshe fort, në një neshe fort mund të humësh, mund të dalësh barazim. Po është neshe fort. Pra, ata aty zhgënjen për jetë. Aty zhgënjen, kjo ka ndonë në Durrës, edhe në Puk, edhe anje dhe këte. Që që ti jeti fos, duhet të dashurosh ekipin, duhet të rezultatit. Sepse në fundet janë dy ekipi, janë... Doli jo më larkë se ishte Newcastle me Tottenhamin,
para ca ditësh po e shikoja në televizor. Ato po dilin nga dhuria, ndërsa ato te nemi kapte Champions League-n. Luajn futboll? Ato luajn futboll. Se luajn për spektatorët, ato kush problem, po na them që duhen në qytetin me tradit. Stadium, jo, jo, stadiumi ishte plot sepse ato vinë shohin. Ata në kategori 6 e ke plot. Po pra, kjo është ata kjo është ajo futboll, nuk çon rezultat. Në Shqipëri kemi vështirë të pranojmë humbjen si njerëz si karakter shqiptar. Si karakter shqiptar, kështu që mendoj që gjithë sportdashët duhet vinë të shohin ndeshjen e ta marrin si them, shkojnë të shohin një shfaqje, jo të shkojnë të shohin duhet të hyjnë fush, po si rravin do të rravin me grushta, me shkelma, ku ta diun. Kështu që futbolli jon duhet të ecë, duhet shikohet si shfaqje. Vetëm këtë mënyrë mund të ecim më parë, kështu që nuk ka shumë tradita besoj unë sepse po ti marrim gjithë lojtarët, gjithë janë po të njëjtë lojtarë, për shembull, janë Durrës, unë nesër për shembull po të më ofrojë Dibra një kontratë mirë, mund të shkoj, mund të luaj aty. A kupton? Edhe kështu që nuk ka lidhje tradita. Sot e bën presidenca. Dhe vetë futbollistët e bën traditën, sepse ata janë që japin. Edhe futbollistët, për shembull, Korç vetëm një Bledi Shkëmbi apo Tefik Osmani që ishte, tjerët janë gjithë çuna nga Tirana, nga Durrësi apo ku ta diu nga Brazili, nga anë, kështu që ka të bëjë për shembull lojtarët që merr, edhe sportdashit që duan të shohin një ndeshje të mirë edhe ta shijojnë një ndeshje, jo thjesht të shkosh në stadium me të shash, të bërtasësh edhe të kërkosh vetëm si kënaqësie. Edhe vjen sot humbi ekipin, nesër nuk vjen më fare në stadium, kështu që s'është ajo pra, ashtu. Po të cili ka qenë fusha më e vështirë që kanë luajtur? Themi më e vështirë jo në rezultat, por në çështni dhe themi ato tyre të tifozëve. E thash edhe pak më parë që ndeshja në ball që ishte, ata ju donë patjetër fitore se ndeshja me ne ata rana kategoria. Ne na u donë patjetër se pretendonin në Europën dhe kjo ishte si ndeshja më e vështirë. Ata ka pas shumë fusha të vështira, qoftë edhe në Pug që ka qenë terreni i vështirë. Shumë shumë ka qenë ndeshje të vështira. Në kushtin e ndeshjes me Ballçin, gjatë gjithë kohës tifozët në kor ofendoshën dhe shanin lojtarët të Ultës. Në kushtin e prerjes me bën pohod ndoshta nga se ke qenë pjesë. Jo, s'kam pas probleme të tilla, thjesht batuta e gjëra të tilla kam pas, por kështu ofendime kështu nuk kam pas. Jo, ideja edhe tifozët bënë prerjes për një ish lojtar të tyre. Në çdo skuadër ndodh kjo. Edhe në Shqipëri dhe jashtë shtetit. Lojtarët që kanë luajtur me skuadrën nuk përbuzet asnjëherë. Në raste të rralla, bëhet thjesht larguar. Po, bëhet larguar, ndoshta në Shqipëri edhe përbuzet, sepse nuk është se kemi as tifoz sa duhet për ta duar të pritet një. O do lën respekt kudo që shkon, edhe kështu që ato kishin respekt nga për bletin për edhe pra nuk ofendoshin. Për ta mbyllur, tani nisim nga Leonida. Sa janë përqindjet e Utës në Kupat Europës, edhe pse tham që mund të fitoj Kuksi. Po për një mënyrë është vetëm po fitoj Kuksi. Sa janë si e shikoni si themi të mos ta themi të sigurt, por pjesëmarrësit e ekipit të Utës. Unë mendoj se skuadra e Utës 80% është në Europë. Është 80% në Europë sepse skuadra Kuksit e dojnë trofe dhe skuadra Kuksit mund thash pak më parë që edhe mund të ketë kompromis. Por e dojnë trofe dhe kam përshtypjen se janë larguar këtë radhë. Besoj se ka një skuadër më të mirë se sa Laçi. Skuadra e Laçit këtë vit vjen me një sezon jo shumë të mirë në kampionat, pra skuadra nuk është e karikuar, sepse është që të arrish deri në finale duhet të jetë një skuadër që të jetë e karikuar vazhdimisht. Si skuadrat e Utës që kërkojnë deri në fund deri në minutën e fundit, pra vendin e tretë. Dhe ishte karikuar skuadra. Barazimi mund të mos konsiderohesh pikë maksimale, po ishte diçka pozitive. Pra është vjen gradualisht edhe forca edhe skuadrat në fund të kampionatit tani shpërthejnë. E kanë atë kontingjentin, atë forcën e saj më të madhe, pra tash në finale e kanë. Pra Kuksi, duke marrë parasysh faktin që dështoi në kampionat dështoj duke thënë se ishte pretendente për titull, sepse me këto objektiv u nisën në ato fillime të kampionatit. Pra, tu mendoj se skuadra e Utës është në Europë. Ivane, shikoni vetëm në sezonin e ardhshëm në pjesëmarrjes në Kupat e Europës? Pikërisht në Europa League?
Unë besoj edhe dëshira maksimale është që të shkojmë Kupa të Europës sepse meritojmë më shumë se kushdo tjetër aty, se kampionati ishte perfekt. Duhet të vlerësoj pa mas punën e trajnerit që është ai suksesi më i madh i këtij ekipi. Trajneri është si thënë strategu i këtij ekipi sepse me këtë ekip ai mori maksimumin që mund të bënte me këtë ekip që kishim. Kështu që unë besoj maksimum që do arrim në Kupën e Evropës sepse e meritojmë edhe Zoti shah na nimon. Po të tifozë Kukësit për këtë ndeshje. E shikoni vetëm në Europë. Në Europë ne besoj se e meritojmë se të paktën këto vitet e fundit që edhe unë me Ujku kemi loz 10 vjeçaren e fundit ne kemi marr pjesë mbi 6-7 herë në Kupën e Evropës. 2 vjet e fundit është se nuk që kemi pas probleme. Vjet. Edhe mendoj që e meritojmë dhe besoj që do dalim në Europë. Inshallah tani Zoti na e bë marr. Çfarë thënë? Zoti ja bë marr Kukësit. Atëherë duke falënderuar të ftuarit e sotëm, duke nisur nga Lindja me saj. Faleminderit për pranimin tuaj në studio dhe të shtyrat e ekipit të Teutës, Bledan Ezvanit dhe Bledar. Edhe një falënderim i fundit i shkon për gjithë tifozët e Teutës. Respekt për gjithë ato që na janë dhënë. Po edhe i thirrë që të jenë çik më shumë në numër vitit tjetër. Dorse sezonin tjetër. Po patjetër, ato duke parë këtë ecuri që kemi pas këtë vit, besoj se ato duhet të jenë më tepër. Mendoj sepse po ndoshta po e shtyjmë edhe pak emisione se nuk kanë ai problem ka përshtypjen apo. S'ka problem. Unë mendoj se skuadra nuk kanë çfarë presim më tifozët e Teutës sepse kanë një skuadër të shkëlqyer, një skuadër që i bë stërvitje tu dhe jo si skuadrat e tjera që shkojnë vetëm për ndeshje. Atje pra duhet mendoj që duhet të jenë më pranë ekipit. Për ta mbështetur ka një përfaqësi të caktuar të tifozëve dursak, të cilët e mbështesin jashtëzakonisht skuadrën e tyre, qoftë në ndeshjet brenda por edhe në transferta në raste në distanca të shkurtra, sepse ata udhtojnë me shpenzimet e tyre dhe në shumë raste duhet t'i kuptojmë jashtë edhe pamundur, sepse një pjesë janë punë, por edhe një pjesë nuk ju koordinohen të ardhurat. Edhe unë bëthirë në ajnaimit t'jenë më të tepërt në numër sezonin e ardhshëm, sepse kanë një skuadër vërtet shkëlqyer dhe meritojnë respekt dhe meritojnë mbështetjen tuaj. Faleminderit për pranimin tuaj, më gjithë të lëshuosi faleminderit për vëmendjen dhe deri në misionin e ardhshëm, natën e mirë dhe mirë takofshi.